Mirëmëngjes, mirë se erdhët në Abecën e Mëngjesit. Nisim këtu bashkë pjesën tjetër të programit, duke filluar nga këtë moment deri në orën 11. Jemi së bashku me gjithçka çfarë kemi përgatitur. Ju dini që vetëm pas pak unë do të shpërngulem tek këndi i gatimit me Florencën, e cila do të gatuajë sot recetat e saj, propozimet e saj për ditën e sotme. Kemi një të kripur edhe një të ëmbël. Më besoni që do jenë të thjeshta për të realizuar dhe plot shije. Më pas do kemi të ftuar i tanë në këtë studio. Në pjesën e parë të ftuarve do të kemi dy elemente të rëndësishëm, ose po i quaj gjakun e ri në këtë lloj forme të Star Style. Ju e dini që është programi i cili nis së shpejti në ABC, mos gabofsha këtë javë, po dhe ma thonë sekretin pak më vonë ata që do kemë tëftuar. Kam në studio pastaj autorin e programit, Popi Kollën, bashkë me skenaristën e programit, Suada Dacin, të cilët do të flasin për këtë program dhe jo vetëm. Do i shfrytëzoj për të marrë vesh edhe ca gjëra tjera se ç'ndodh vërdall. Pastaj në pjesën e fundit do të kemi edhe Shpat Kasapin. Shpati ka nxjerr një këngë të re në treg dhe përveç kësaj është bërë goxha viral me videon me djalin që i këndon, edhe në fakt, ka marrë një lloj hije komplet tjetër prej babaj Shpati dhe duam ta diskutojmë pak me të. Do ta kemi lidhje Skype, se Shpati nuk është këtu, me gjitha ato informacionet dhe emocionet do t'i marim se zbën. Kështu që unë nuk po zgjatem më, por po shkoj te Florenca, e cila është bërë gati, me thik në dorë, jo për mua, po për ananasin, për të gatuar. Mirë më ngjesh, Florenca. Mirë më ngjesh, Alban. Javë të mbarë, se ti të shoh sot, edhe po. Muaj të mbarë, se është një mars sot. Pse është një sot? Po. Ua, muaj të mbarë, disa, nuk e dija. Një mars. E kisha përshtypjen se nesër duhet ishte jo, një mars. Jo, sot është një mars, edhe sigurisht që është një muaj i ri. Shpresoj të jetë i mbarë dhe të ketë mbarësi, çfarë them tjetër? Po, nuk them tjetër. Mbarësi për të tërë. Po, si e? Mirë. Si bajti fundjava? Mirë. Po ja, kështu me dhimbje kockash, me dhimbje kryqe, shumë mirë. Ashtu jemi të tërë, pra, si po na hyn pranvera dhe si duket në fillon gjaku të ndryshojë. Gjaku edhe. Ky muhabet i gjakut, do ta diskutojmë këtë muhabetin e gjakut, se si është i vërtet apo jo. Po, edhe mundet jo, tjetër. Jo, shkencërisht. Po. Nuk e di. Po. Nejse. Dalemi tek recetat. Un thash që kemi zgjedhur një të kripur e një të ëmbël. Do bëjmë të ëmbël një tip biskote me ananas, që do futet në furrë dhe pastaj të kripur do bëjmë pite me spinaq. Kuptova. Po. Kë do bëjmë parë ananasin? Ja, ananasin. E qerove. Po sa të lodh ky? Ananasi, po? Këtë punë ka. Ananasi ta nxjerr shpirtin, po pastaj është shumë i mirë dhe i shijshëm. Ja, do të pres disa feta. Do të presësh në feta në rrota-rrota? Në rrota-rrota, po. Mirë, atëherë, për ta nisur mbarë dhe si që duhet këtë pjesë të programin, ndërko që Florenca, si që shikoni, po pretë ananasin, unë ju them se qëfar ju duhet për të realizuar këtë recetë. Po, për bërësit. Biskota me ananas. Mund mos i quajmë edhe biskota, në fakt jam në dyshim për të quajtë biskota, sepse të bëhen pecfoliar dhe nuk është brumi fort. Megjithatë, e sqarojmë gjatë rrugës. Na duhet një pecë foliat, na duhet një ananas, na duhen 60 gram reçel pjeshke, 50 gram lajthi, 40 gram sheqer dhe sheqer pluhur. Pa. Do me thënë, nga përbërësit, ju e kuptoni se sa e thjesht për të realizuar është receta e parë. Po. Ha, Florenca, gjatë të presë këto copat. Jo, priti, s'ka gjë. Nuk ka gjë, vazhdojmë ne. Gati letrën. Po, një ashtu du Alban, një pjatë që të vendos këto. Merë aty në sirtarke, një pjatë e vogël. Po. Kusi, po, okej. Nuk po bëjmë më tepër, mjaftojnë këto. Këtë të alargojmë me gjithë drasa. Jo, drasa më duhet se do heqë mesin. U zhjithë. Po. Ku të alonë këtë tani, marë një pjatë tjetër. Merë një pjatë. Dhe vendosim këtu e mbajmë këtu. Se mund të na duhet prapë. Po e pastron mesin, në? Po. Po sigurisht, sepse mesin, me thënë të drejtën, është qikë i fort. I fort edhe na duhet për të bërë dekorin e biskotave. Mesi? Po. Hynë fond, okej. Jo, kjo që heqim, ë? Jo, okej, forma që lidhet, apo jo? Po, po, pa tjetër. Në rregull. Shko, ananasin, në fakt, është një ndër produktet... është një produkt egzotik. Njëherë para ne nuk e kemi njohur më para, kur e kishim në shtëpi, kur filluam ta kishim në shtëpi e mbanim në bufe. Të gjithë besoj se ishte një kështu një trofe egzotik, si puna e ndonjë pije që vinte nga jashtë, se s'po e them emrin për efekt reklame, po ju e dini mirë.
dhe të njëjtën gjë bënim edhe me ananasin. Domthonë ne mbajmë mend ananasin për një kur kemi marrë për herë të parë, kemi mbajtur për një kohë gjatë në bufe. Mos të them që edhe shishet e Coca-Colës i mbanim në bufe. Të gjithë doja të thoja, unë këtë edhe ti. Doja t'ja përmendja emrin, asaj atë shishen. Po pa atë shishen e kisha fjalën unë, por pse i pas kam shtrëmbur këtë mikrofon aku? Nuk e fon. Mirka, më thoni, Mirka. Bravo shumë. Dhe pseni të emocionuar kështu që fluturojnë kanë kamerat kështu sot? Çfarë keni apo një marsi? Është më mirë. Vlon gjaku, vlon gjaku, vlon mikrofoni, vlon kamera, vlon thika në fund të fundit. Dhe... Po sa të forta që qënë kanë mërë Elban? Kokfort një? Kokfort? Anastas Kokfort. Anastas Kokfort, tjetëri. E them në të lejforme. Po thoja pra që vitamin C është plot e për plot, në fakt, ananasi. Ka gjithashtu edhe për sa i përket pjesës e përbërës, ka edhe mangan. Goxha. Madje unë po e lexoj se të jemi sakt, mbulon thuaj se thot 70% të sasisë rekomanduar ditore të manganit, e cila është thelpsore për rritjen e duhur të kockave, sidomos te gratë, do të thot që konsumimi i ananasit zvoglon shanset e osteoporozës. Po, po, i lexoj unë ndonjëherë, se unë jam nutricionist, di disa informacione, po kur janë gjërat që duhet të jenë më specifike, do i lexosh se si bën. Patjetër. Që ti jesh i sakt. Pa tjetër, mos bësh gabim, mos i thuash kështu në ajër, gjërat. Ha, Florenca. Po jam brahova, tashi më duhet sheqeri, ta hedh këtu, të kaloj ananasin aty. Do i karamelizojmë? Po, pa tjetër. Mirë, shumë, pak. Në regu. Ja sa të largoj këtë se kjo më pengo, që të fillojmë punën. Mirë. I hesh një mesin, pra i boni kështu rota-rota. Si unë naza. Si unë naza. Unë anë zë madhe, për që se si. Që thëmë edhe një sekret vogëlë, nëse zdonit lodhen i ka shumë, se ju e dini që jam shumë e pro kësaj gjësë, mos lodhen i shumë, e tjere, i keni në... Të thata. Jo, përveç thata, i keni edhe të njoma në kabanozë. Këshu edhe të gryrë nga bronda. Nuk i gjeta unë, Alban. Jo, po ka. Po ka. Qas ka, sot të lejnë. Ja, ti largoj të shikë të unë. Dhe, gatuajmë ananasin. Në Florenca. Të dashur Anvisa, më falni, por ishte një proces që duhesh bërë. Mund ta kishim bërë më përpara. Por jo, nuk na premtoj kohë, Alban. S'do kërkoje ndjes. Alban, nuk na premtoj kohë. Ta strojmë vendin këtu, se do hapim petën sfoliat aty. Të largojmë këtu. Tani do t'i kalojmë ananasët që unë i preva, që na mori goxha kohë, do t'i kalojmë në sheqer që ti karamelizojmë. Dhe ndërko, do të mere me petën sfoliat. Ka marrë dy petë sfoliat të vogla, një loj petë sfoliat shumë të mirë, që është njësoj si petë sfoliat që bëjmë në shpi. Marrë një thikë tjetër, dhe këtu do ndajmë... Në mes. Në mes. Do bëjmë 4. Në bëshun 4 ore, po ja ta masim, ta hequn copën se e dua 4 ore. Do t'jetë 4 ore, e? Po. Ok. 4 ore i ka brinjë dhe barabar t'alpa, në? Po mësuese. Mu kujtua matematika. Dhe unë nuk e kam dashur kur matematikën. Për humore, thash. Mu kujtua, më këtheve pas në kota që o zotë, më këtheva dhe njerë. Oh, ferë ka qënë ajo matematika, si da mos ke geometria. E po, shkencët eksakte, këshuja? Po, jo, dikush i ka shumë këshu, i ka qërë. Unë jam gata. Nuk i përkasa se ratëse. Hapim edhe tjetërën. Shumë mirë duke në të petat sfoliat. Është kjo shumë e mirë. Unë e kam provuar disa erë, largohet e këtë alba. Nëse e shikojnë, me vëmondje, Anvisat, nuk është fix një petë sfoliat. Është më e trashë, në duke të mund. Po, po, është. Duhet keni kujdes, sepse nëse me lejon, Florenca, të lutëm, se shofë që Ermali po vuan për të bërë planin. Këtu mirë është? Po.
Ananasi ndihmon shumë edhe kundër alergjive dhe është një antiinflamator jashtëzakonshëm. Ndikon shumë në uljen e mykusit në fytyrë dhe në hund. Megjithatë nuk duhet tepruar. Nuk duhet tepruar se normalisht si çdo gjë tjetër jo bën dëm, si çdo gjë tjetër e cila teprohet. Për shkak se ka dhe sheqer, me thamë drejtë, ka dhe një përmbajtje në sheqer. Përgjithsisht këto fruta të cilat kanë një përmbajtje të lartë në vitamin C dhe kur e konsumoni, pastaj duket pak e athët, po ne mos e s'ka që se puna e limonit. A di sa sheqer ka limoni? Po. Shumë. Askush se di, gjithë thonë që a mëse limon është, jo, ka një përmbajtje gjatë madhe në sheqer. Dhe përgjithsisht këto produktet që janë si të afta kanë përmbajtje të lartë në sheqer. Ashtu është edhe ananasi, se kur e konsumoni ananasin, okay, vjen pak si ëmbël, po është edhe i athët më së shumti. Çfarë lloj prerje është ajo? Ja, kështu është. Okej, okay, jo, atëherë vëmendje tek prerja se kjo qen ka një gjë e veçantë. Ka ngri pak sa se s'po. Po. Po. Vëmë tre po. Edhe i kthem pak. Ma i mirë. Atëherë, pasi i preva në këtë formë, duke cikatur katër këndet që të shkëputen këto kënde, do të lyej pjesën e brëndshme të një cope që kam prerë në formë kuadrati, me do të lyej me reçel pjeshke, ose reçel kajsie, si të doni juve. Unë kam ose zjedur... Ose reçel ananasi, apo ka? Ka? Jo, Alban, jo reçel ananasi, sepse ka vet ananasin që do vendosim. A, të mos jetë një soj? Jo, të mos jetë një soj. Mi? Regu? Reçel qeshie? Po, nuk e di do të shkonte reçeli në shije, se që pas ka kryzëri im sot. Nasë gjë, është ftohtë, është ftohtë sot. Po, po, vishuni mirë nëse s'keni dalë. Vishuni, le që kanë dalë, që këtë tjerë pensionistët kishin dalë të tërë, mraftë pika. Po pse? Kanë dalë... Po për pensionet. Për, për pension. Data një. Ka që herë të? Ua. Aty ku jetoj unë kam një post. Edhe i shikon. Po, te zona ku jetoj unë. Dhe ajo është gjithmonë në fillim është plotë. Në fillim muaj. Me gjitha të për ata të cilët nuk kanë dalur, akoma, nuk kanë dalë akoma, të tash dalur, vishuni mirë, sepse është thotë sot, madje madje, sinoptikanët kanë thënë që sot mund të ketë mundësi po? Që të bjeri dhe të borë në Tiranë. Pak, po mund të bjeri. Nëse ka reshje, do jenë në formën e të borës. Qik fare, se s'është se do bjeri shumë, mos u shqetësoni. Po, mali dajtit ishte mbushur me... Po, po, unë po them për qytetin, pa. Dajti pa tjetër, dajti është qidje. Dhe në qëfar stadi duhet i karamelizojmë, Florenca? Pak, ja, ka, gati janë, gati. Gati janë? Gati, shiko, njërën nga ato Alban, pa? Janë shumë të mëzaja. Më jep këtë që është me vogë, më jep të lukën pak pirunin, të marun. Kjo duhet ishte pak me vogël, në fakt. Do ta kishim bler më të vogël ananasin. Po, po nuk ishte, e kërkova. Mos kujto se nuk e kërkova. Ta krasisje më shumë, pra. Mos kujto se nuk e kërkova. Po jo se të jep pak dorë, kjo se është brumë. Po, po, pa tjetër e pita sfoliat është më e plot. Po. Sa e bukur u bë. Dhe një lajthi. Po prit, të cilat të... Më jep tavën. Tavën. Ja të kemi edhe tavën këtu. Dhe vendosim një biskot me ananas. Shumë mirë. E bukur. Kjo është goxha e madhe. Nuk jo, nuk e çfarë bën, vendose sepse ja zgjat. Po. Se rregulloj unë. Po. Zgjatën fetat. Këto pjesa këtu, duke qenë se është brumi plot, zgjatet çik më shumë dhe është në rregull. Mirë, më jepni edhe një herë grafikën, ju them përbërësit. Po, ja, shumë e thjeshtë është. Më e thjeshtë nuk bëhet, por ama mund ta bëni edhe ju në shtëpi dhe ky është qëllimi. Biskotat me ananas mund t'i realizoni duke përdorur një pecë sfoliat, duke përdorur një ananas të cilin e qëroni, e prisni në feta, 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 dhe bëni pastaj në këtë lloj forme. Pastaj duhet 60 gram reçel pjeshke, 50 gram lajthi, 40 gram sheqer dhe sheqer pluhur. Vendosja në sipër një. Ja ta shohim edhe një, se po, duhet të shkojmë për të parë Top Shopping? Po, edhe do t'i fusim në furë pastaj, për 10 minuta bëhen ato 15 minuta maksimumi. Në 180 gram. 180 gram, po. Shikojnë një pak në vëmendje mënyrën, hajde një pak të Florenca i lutëm, ja, okej. Okay. Vendosë të ananasi. Tani, të reqim anët që i kemi prerë,
i bashkojmë në qëndër. Sigurisht, mirë është që të zgjidhni pak një ananas më të vogël, ose të prisni petët foliat më të mëdhaja. Kaq, asgjë. Nuk e gjen gjë. Jo, e tërheqo. Petët. Cepat, si i bie. Vendosi një lajthi. Po. Një lajthi në mes. Po. Dhe është gati. Ja, kaq. Do më tregosh vetëm edhe një gjë për ambisa dhe pastaj do shkoj për të parë Top Shopin, prerjen. Po, patjetër. Prerjen e petës. Ja. Atëherë, shikojeni pak me vëmendje këtu, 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 hajdeni, hajdeni te unë, hajdeni te unë, hajdeni te unë. Ja, ku është ora Florencës? Shiko këndin. Një. Një kënd këtu. Një kënd këtu. Një kënd tjetër këtu. Mm-hmm. Sigurisht nuk do pritet deri në fund sepse është ajo që do ta ruaj ananasin të mos bjerë. Okej. Okay. Pra janë vetëm cepat pritet. Vetëm cepat. I largojmë pak kështu që në fillim. Okay. Mirë është ta prisni mirë që po, që mos t'ju pengoj. E, po, unë kam halë se mos presa të poshtë, prandaj okay. Nuk i shtrëngoja që shumë. Ja, kjo është, do t'a lyhej me... Lyhet me reçelin. Me reçelin. Dhe pastaj ananasi sipër, mblidhen cepat, edhe lajfia sipër. Okej, okay. Shkojmë të shohim ofertën që ka Top Shop për ne sot edhe publicitet, ma pas rikthehemi. Ju bëjmë një rezume sigurisht të kësaj recete dhe vijojmë me recetën e dytë që kemi për ju sot.